kjo shtetizimi u marri mirë. Një prej çështjeve. Një prej kontratave. Ka qenë e vërtetuar, jo më thjesht dhe vetëm që pas shqetësime madhore të opozitës, po dhe nga shkëmbimet e vetë brënda për brënda tyre aktorëve, pra që televizimi mund të bëjë me kosto 10 herë më të lira, të kështë po honë të ishë ministre, më nësë liu, kur ndodhin dhe tyrën e drejtore që të uthë, e për kundra si ka ndodhur me një qëmim shumë të lartë. Pra këtu kemi të bëjmë, jo shpërdorim dhe tyre, po kemi të bëjmë një dëmë të mathë financiar, i cili tashmë përpiqet kamuflohet, e një ranë, e anë atjetër. Edhe kolegë tuaj, gazetarë të motivuar pozitivisht, kanë evidentuar mungesa të mëdha, gjërash bazike në shërbim. Se të sigurisht kur parat shpërdorohen një krave miliona, në që nuk është ka që pasur, nuk është një shëndetësi miliardere, sigurisht ndodhi mungesa të mëdha në krave tjetër. Po çfarë janë mungesat në krave tjetër? Është privim shëndeti. Apo jo? Se në qovë se një të smurë, nuk i jepen barnat e dura, sepse fondet kanë baruar, sigurisht një privim shëndeti. Apo vetë koncesionet, janë për publike, jo ka opozita, po nga media, dokumente, ku Ministeri i Shëndetësisë dhe Spitalet u kërkonin të ndalonin operacionet, pra dëryrët kirurgikale, sepse fondet ishin ezauruar për muajnë për katës. Po më thoni mua ju, jo si gazetarë, po flasim si qytetarë të dy, a pretë smundja, si mjek, ju them që kjo është një krim ndaj shëndetit. Se një ndërhyrje që do kryhet sot nuk mund të shtyhet bëhet mas 2 apo 3 javësh, sepse llogaritë e Ministrisë së Shëndetësisë nuk janë bërë mirë, apo llogaritë kanë qenë thellësisht korruptive. Pra, shikoni që kemi 3-4 fusha të mëdha, të cilat janë mbajtur qëllimisht në arrest, sepse faji shumë i rëndë. E një herazi, për ta mbyllur, kemi pasur ndërkohë që faktet kanë qenë publike, shumë të rënda, shkresat kanë qenë publike, kemi pasur një kryeministër që ka vazhduar të avokatojë, të bëjë avokatin e papushim edhe të palodhur për një koncesion tillë. Pra një inkriminim shumë të madh, sepse ju e kuptoni, edhe ju po të ishit drejtues nesër një ditë, po ndërkohë do të merrni sinjalizime, gjë e parë do bëni verifikime tuaj për të parë të vërtetë, as nuk do prisni drejtësinë fare, do të kishin gjithë instrumentat. Pra inkriminimi është në nivel shumë të lartë deri në nivelin e kryeministit. Prandaj këto sigurisht ju keni nevojë që publiku, media ka nevojë që këto të vërtetat i njohë, sigurisht bazuar edhe në dokumenta të tjera shtesë, dhe sigurisht pastaj hetimin fund fare do përfundoj me ato që janë rezultatet e tij. A do ketë gjëra shtesë, do ketë persona të tjerë që implikuar etj etj. Si çdo hetim i cili fillohet dhe pastaj na prodhon rezultatet e tij. Pra ndryshim të akuzës për zotin Beqaj, me sa kuptova, për shirjen edhe të disa drejtuesve të tjerë, dhe pse jo shikohet gjithë hierarkia e gjithë mënyra se si ka funksionuar këto koncesione dhe këto kontrata në shëndetësi. Një korrigjim miqësor, ne nuk formulojmë akuzën. Akuzën e formulon drejtësia. Jo, patjetër. Synimi ju pretendoni që është një akuzë e lehtë apo jo?